Subjektet tregtare që operojnë në lagjen numër 1 të qytetit bregdetar po përballen kohët e fundit me një situatë të pazakontë. Grabitjet gjatë natës janë shndruar në ngjarje të përsëritura, të cilat janë shoqëruar me një faturë të kripur financiare për ta. Të friksuar, ata tregojnë jashtë mikrofonit se nëse vijohet me këtë ritëm, do të jenë të detyruar të pezullojnë aktivitetin tregtar. Në të njëjtën kohë, kërkojnë praninë efektive të policisë për të monitoruar situatën. Grabitjet e përsëritura në këtë zonë janë pa autor, dhe ky është një fakt shqetësues për tregtarët, të cilët janë taksapagues të rregull, ndaj kërkojnë të gjenden dhe të dënohen vjedhësit me qëllim që të punojnë të qetë. Në situatën e krijuar në Durrës, është e vështirë aktualisht të rimakëmbësh biznesin, pasi janë të freskëta plagët e tërmetit të fund nëntorit dhe faturat dëmeve të krijuar nga periudha e izolimit nga COVID-19. Ndërkohë, për subjektet tregtare që operojnë në këtë zonë të qytetit, çdo ditë shoqërohet me ankth, pasi mund të jetë aktiviteti i tyre prej e grabitjeve të rallës, që shtohen, por mbeten pa autor.